Presidenti Gjukanovic, momenti në parë që humbi zgjedhjet me vot, pra kjo duhet theksuar, ai tregoi një përgjithshmëri të lartë, do thoja unë, dhe u tërhoq më një herë edhe nga, domethënë, vendi. Jeta politike. Po, nga vendi i kryetarit të partisë. Kështu që në një farë mënyrë, duke parë edhe rajonin edhe Ballkan, politikën e Ballkanit ku krerët e shteteve nuk janë ose tentojnë që të mbahen për pushtetin, ai e dha këtë lloj shembulli. Dhe vendosit e një standart edhe për politikanët e tjerë, që momentin që ju humbni një zgjedhje duhet të tërhiqeni. E me gjitha të rikandidoi për postin e presidentit të Republikës për ballë zotit Milatovic? Rikandidoi me kërkimin e bazës, kërkesën e bazës së PDS-s, sepse ne kemi një proces të edhe kandidimet për shumë për zgjedhjet parlamentare nisi nga poshtë lart. Ju thash, është një strukturë mjaft e organizuar dhe edhe pse nuk e kemi, si më thënë, ndarjen me zona, se si cila zonë jep kandidatin e vet, që është një rregull për gjitha partitë. Partia e PDS-ja ka këtë gjë që si 24 degët e saj kërkuan që ai të ishte kandidati si dikush që ka shanset më të larta për të pas një rezultat të kënaqshëm në ato kushte. Pra, megjithatë rezultati nuk ishte i kënaqshëm sepse fitoria e zotit Milatovic ishte e veçantë, ishte shumë e fortë. Mos do të ishte më mirë që partia juaj të kishte nxjerr një tjetër personazh i cili do të jepte edhe mesazhin e ardhmja filloi qysh për zgjedhjet presidenciale dhe jo tani me zgjedhjet parlamentare. Do t'ishte kohë e fituar ndoshta. Tani në raundin e parë ai doli fitues. Po. Në raundin e dytë të gjitha partitë tjera u bën bashkë dhe u rreshtuan pranë zotit Milatovic. Kështu që pritej që do ishte një rezultat i tillë. Sa i përket, si më thënë, kandidimit të tij, unë mendoj që duhet vlerësuar dhe fakti që vendimmarrja brenda ose proceset brenda partijake e sollën të lloj konkluzioni, kështu që duhet parë në këtë. Ne mund të kemi dëshira, si më thënë, top down që të imponojmë disa vendime, por duhet kuptuar mënyra se si funksionon dhe PDS-ja dhe ky ishte vendimi i strukturave të partisë.